Moska dëshiron të përmirësoj marrëdhëniet me Washingtonin, duke i dhënë fund kështu një luftë e sanksionesh me Perëndimin. Këtë e tha ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov gjatë një interviste për televizionin rus Channel 5. Ne jemi absolutisht të interesuar për normalizimin e marrëdhënieve tona, por nuk ishim ne ata që e shkaktuam këtë. Ne nuk kemi asnjë dëshirë për të vazhduar këtë luftë sanksionesh me përballje të fuqive tregtare. Por Lavrov shtoi se pavarësisht sanksioneve Rusia nuk e ndjen veten të izoluar në skenën botërore, duke thënë se këto mosmarrveshje do të vinë në një fund. Unë nuk mund të them datën, muajin apo vitin kur do të ndodh, por mendoj se do të zgjas për ca kohë. Gjëja më rëndësishme është që partnerët tanë të japin fund ultimatumeve dhe kërcënimeve. Ministri rus rikujtoi dhe një ngrojje të marrëdhënieve SBA Rusi, të cilat u dëmtuan nga një sër përplasjes së fundmi në lidhje me situatën në Ukrainë. Sapo Obama mori detyrë në vitin 2009, sekretaria e shtetit Hillary Clinton sinjalizoi në fund të marrëdhënieve të tensionuara mes dy vendeve, gjatkohës së paraardhësit të Obamës George Bush. Ndërsa këtë vit marrëdhëniet mes tyre u goditën në pikën e tyre më të lartë që prej luftës së ftohtë, me aneksimin e Krimes nga Rusia. Në lidhje me këtë, Lavrov tha se në sajt të iniciativave të presidentit rus Vladimir Putin, situata është përmirësuar dukshëm në Ukrainë, ku që prej 5 shtatorit është vendosur një armë pushim. Gjatë intervistës, Lavrov përsëriti edhe kritikën e fushatës ajrore të udhëhequr nga SBA kundër luftëtarëve të Shtetit Islamik në Siri, duke thënë se Washingtoni po përdor një standard të dyfisht, pasi dikur refuzoi një bashkëpunim me presidentin sirian Bashar al-Assad, çka ka çuar edhe në këtë situatë ku jemi sot.